لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tëndeshëm në sëmëtar, falenderimi të këmë të Allahu subhanu wa ta'ala, më shira Allah që me pegamirin të Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, me shumë të ti dhe me të gjithë muslimana. Nuk ka në shumë se për qështive më të rëndësishme, ose për qështive shumë të rëndësishme të cilat të ndihmojnë që musliman të vinë më të mirë se sa ata cilat kanë shkuar, dhe të bëhen njerëz të cilët e ndihmojnë fenë Allah subhanu wa ta'ala me pasunitë e tyre, me trupat e tyre dhe menjet e tyre, është kujdesi i muslimanëve për ushqimin e vet dhe për ushqimin e fëmijëve të tyre. Fa Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë Kur'an: "Innal ladhina ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil." Ata njerëz të cilët hanë pasuni, malin e huaj me pa të drejtë. "Innama la ya'kuluna illa ya'kuluhum fi butunihim illa an-nar." Ata nuk kanë quen bakat e ty me kushe tjetër përvec e zjarë, gjehenimit. O edhe nuk e një më mëllohë lëmë në kriameti, o edhe ju zekihim, o edhe hum anem në adhim, atyre, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk do t'ju fletë ditën e kiametit, asë do t'u afar gjinohat, për këndër e si për ata ka një dhirim të dhepshëm. Në hadithin tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e cilëson dhe e shpjegon gjendjen e një njeriu i cili është udhëtar, dhe i bëm doa Allah subhanu wa ta'ala, por sa Allah subhanu wa ta'ala nuk i përgjigjet doa së ti. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Allah nuk i përgjigjet doa së ati i cili lutet, për shkak se ushqimin që e ka hëngër është haram. Pije që i ka pije i ka haram, tesha që i ka vesh i ka haram, edhe këpuz që i ka madh i ka haram, fe emna i së të gjerë lehu, që është atë e këti mja pranur doat, Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, besimtari duhet me pas kujdes për pasunin, për riskun e vet të cilin e fiton, për ushqimin e vet dhe për ushqimin e fëmijëve të vet. Për shkak se nëse njeri për vete an haram, i ka botën vetës, edhe nuk ka mbushtin bakun e vet vetë se zjarë që e njerë. Por se nëse fëmijë i ushqen me haram, atëri nga këto fëmijë do të dalin njerëz të cilët nuk e kërkojnë fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. As nuk mënojnë për fejnë Allah subhanu ta'ala, as nuk mënojnë për kërkojnë fejnë Allah, për shak se bazën të këta rritja, ushqimi, zhvillimi të tyre ka qenë haram. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që fëmijëve të imet haram, ka ndaluar që fëmijëve të imet e dyshim, edhe ka ndaluar që fëmijëve të imet nga aja, nga ajo, grua e cila është me moralje të mirë, qoftë edhe fëmija i cili është halon me tatër nënës vetë, e ndronë nënën e vetë me një grua tjetër, sa për një ushqim ditur, me gëmëri së në mërë sëllëm nga thonë nësë ajo tjetëra, ka atë cilësin moralin e me të këshia, ka të më transmituar të cilësia dhe të fëmija. Nëse qëtë cilësin kjeqe që ka posë ajo, ajo transmituar të dhe të fëmija për shkartë ushqimit të tyre. Atërë muslimonët për mu pastuar dhe me arrit shpërblimin e Allah subhanu të në dynjo dhe në akiret, pa tjetër se duhet me kërmur njënën për këtë rrugëve. Rruga parë është me usprovu e aqë shumë dhe me upastruve për Allah subhanu të në dynjo.
janë shqeshtja raste me shumë të pejgamberit, alejhi salatu wassalam. Ata vërtet para islamit kanë jetuar haram. Vërtet para se të ardhë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pasunien e vetë kanë pas haram. Edhe jetën në komplet e kanë pas haram. Por se e në marë njerëzit e cilit kanë merituar që të këta që kuat me fjallën me Allah dhe me fjallën e pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Dhe ata për një arsye të vetme, për shkak se deri sa kanë arrit të pastrohen, kanë kaluar në përsprova më të vështira që nuk një historia që dikush për njerëzve ka kaluar sprova dhe të vështërsi ma shumë se sa kanë kaluar shumë të pejgamberi alejhi salatu wassalam dhe pejgamberi alejhi salatu wassalam. Me gjitha të ata kanë bërë sprova dhe këto sprova kanë bërë që ata të pastrohen nga mëkatet nga gjinon dhe të arrin klasina Allah subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe sahabët masi që kanë pranuar islamin kanë pasur oferta të ndryshme. Nëse dëshirojnë me shpërndua këtë fe, nëse dëshirojnë me bërë shimin këtë fe, nëse dëshirojnë këtë fe me bërë fe universale, me bërë fe që nuk i njefë kufit të Allah, përse i njefë dëshirat e njefëve, për këto kanë posë oferta. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është thirrë nga kryesia e Mekës, të cilët nuk janë dorë muslimanë. Ka thonë, dëshirojnë ti pasuni, ne për t'jopëmi. A dëshirojnë kushtet, për t'jopëmi. Çka dush që dëshirojnë me t